quajnë fazat e zeza, original më famu, original. E në shtypi kështu, e mori që mjaltën e fët, e mori kështu dhe ma dha mu, ta shetha, lëpje me gjështë të, aty ku e shtypi, lëpje me gjështë. Të dha fort. Aha, do bëhar që e tha mu. E fort. E më dha dy qeska platë. Edhe ti i përdojnë ta? E tha, hedije, dhuratë dhe më thonë. I tha shë la, i tha shë aty në djemë, jep një lekët, e dha në ato lekët, ato djemë. Me zori, mori, po i mori. Dhe unë i kam përdojnë ato 7 vjetë, 5 hendit, 10 hendit, sa he që tu bë punë, tak, ha, unë, je fort. Jam sot. Je fort, gurje. 81 vjeç un hypi si lepur në përshkallë. Po pse mos ta luaj shëndetin? Po. A farzat e zeza vetëm vdekje nuk shërojnë. Të gjitha sëmundjet i shërojnë. Të gjitha sëmundjet i shërojnë, është e vërtet. Un nuk po të jo vaj dhe dëgjoj direkt kështu. E shtypje i haja vet. Edhe me mjaltë. Si tha ajo, direkt. Direkt do tha tash. Interesante. Për zotin.